Shikues nderuar, përshëndetje. Në kuadër të speciales këtij edicioni informativ, të ftuar kemi zëvendës kryeministrin e Republikës së Kosovës, zotin Enver Hoxhaj. Ai sot në Shkup qëndron për të harmonizuar detajet rreth mbajtjes së një mbledhje të përbashkët që do duhet të realizohet në mars mes qeverisë së Republikës së Kosovës dhe Republikës së Maqedonisë. Në këtë drejtim, zoti Hoxhaj, ju sot keni realizuar më shumë takime me zyrtarë të lartë të vendit. Mund na thoni se në çdrejtim janë duke u bërë para përgatitjet rreth mbajtjes së kësaj mbledhje. Në takimin që kisha me kryeministin Zaev dhe me kryetarin e kuvendit zotin Xhaferi, biseduam për atë se si ta kemi një agent konkret të matshëm të bashkëpunimit bilateral Kosovë-Maqedoni. Jemi të mendimit që do duhet ta nënshkruajmë ose një deklaratë të përbashkët, e cila do duhet ta rregullon të bashkëpunimin edhe politik, edhe ekonomik, edhe tregtar, apo një marrëveshje të një protokolli bilateral Kosovë-Maqedoni, ju mbetet të dy qeverive që të vendosin, por krahas përpjekjes për ta pasim lidhje të përbashkët të dy qeverive, do ta kemë një kornizë politike dhe legale e cila e rregullon një plan afatgjat. Në rafshin e temave konkrete, mendojmë që duhet ta fuqizojmë lëvizjen e lirë në mes të njerëzve, mos ketë pengesa të natyrës kufitare në kufit, në pikat kufitare në të dy vendeve tona. Duhet ketë thellim të bashkëpunimit ekonomik, shkëmbim më të madh tregtar, por edhe shkëmbim më të madh mes sistemeve tona arsimore, në mes të ministrive të kulturës, deri tek ambienti dhe çështjet të cilat kanë bërë me siguri. Qëllimi i mbledhjes të përbashkët nuk është që të kemë vetëm një takim formal dhe të prodhojmë lajme, po që të ketë sa më shumë substancë, sa më shumë ide konkrete të cilat do të ta ndihmojnë bashkëpunimin bilateral në mes të dy vendeve. Ju thatë se do të keni një agjencë të qartë dhe një bazament ligjor duhet vendoset. Mund të përritet dhe në shkrimi marveshjeve konkrete në këtë rafsh? Unë kam ardhë me një listë të marveshjeve të cilat do duhet në nënshkruhen. Mendojmë që në fushën e transportit duhet kemë dikun 7-8 marveshje të cilat duhet të andimojnë levizjen sa ma efikase dhe të lirë të njerëzve. Ministria e Financave të Kosovës pashtu mendon që duhet kemi një pikë të përbashkët doganore, diçka që është diskutuar në mes të dy kryeministrave edhe gjatë vizitës e kryeministrit Zaev në Prishtinë. Mandej Ministria e Mbrendshme, Ministria e Ambientit e Shëndetësisë, e Drejtësisë kanë pashtu një numër të marrëveshjeve të cilat do duhet të nënshkruhen. Në mes të dy vendeve tona, nëse zgaboj, ka deri me tash rreth 30 marrëveshje të nënshkruara, por ka një mungesë të kornizës edhe legale edhe politike, të cilat do të rregullonin bashkëpunimin në shumë fusha të jetës. Derisa jemi duke folur për bashkëpunimin, zyrtarët e Washingtonit dhe Bruxellit kanë dalur me porosi të qartë. Përfundimisht, para se të integrohet rajoni në familjen evropiane, duhet Prishtina zyrtare, Tirana, Shkupi, madje dhe Beogradi zyrtar të arrijnë një integrim të theksuar mes vetes para se të bëjnë hapin drejt familjes evropiane. Ku qëndron problemi që kjo porosi ka që qartë autoriteteve të Bruxellit dhe Washingtonit nuk arrin të implementohet nga zyrtarët e vendeve të rajonit? Por vendet të rajonit në këto 20 vitet e fundit janë përcjell me një lloj mungeset stabilitetit politik të mirëfillt. Peisazhet e tyre politike nuk kanë qenë stabile se sa do të duhej, ka pas ndryshimet të shpeshta të qeverive, dhe ka pas shumë pak vullnet për të zgjidhë temat bilateralet të cilat janë bërë penges në mes të këtyre vendeve, qoftë çështja e emrit në mes të Shkupit dhe Athinës, qoftë raporti i mosnjohjes Prishtinë-Beograd në mes të dy vendeve, qoftë dhe temat tjera rajonale të cilat vazhdojnë të mbetën të hapura. Dhe natyrisht, krahas stabilitetin mbrendshëm politik, krahas temave dhe çështjeve të hapura bilaterale, rajoni ka pas pashtu një ngecje sa i takon zhvillimit ekonomik, me që integrimi evropian
nuk është asgjë tjetër vetëm se pasojë e zhvillimit ekonomik. Kur ekonomia e rajonit do të arrijë një fazë të tillë të zhvillimit që të jenë për afërta me vendet e bashkimit evropian, ne mund edhe të bëmi pjesë e bashkimit evropian. Por për tek saj, edhe kur një ditë do të jemi pjesë e BE-s, ne do ta kemi një qartësi se si mund dukemi edhe mbrana BE-s. Nuk ka që Maqedonia, Shqipëria, Kosova mund të jenë një lloj Danimarke apo Suedie e bashkimit evropian, po mund t'ju përgjajmë ma shumë vendeve të Evropës qëndrore, të cila nuk duat i përmendin me emër. Flisni për çështjen e sigurisë, ndonëse një aspekt shumë i rëndësishëm ka paraqitur dhe ndodhia që së fundmi ishte në Kosovë vrasja e një zyrtari serbë në Mitrovicën e Veriut. Bëhet fjalë për një rast të izoluar, apo kjo mund të ketë edhe impakt rajonal? Kjo është një ngjarje e izoluar, është një ngjarje tragjike, me që ka humbë jetën një politikan lokal i Kosovës, një njëri cili ka bërë përpjekje që të jepë kontributin e tij përmes angazhimit politik. Organet e sigurisë dhe të drejtësisë po bëjnë punën e tyre që të gjejnë se kush qëndron mbrapa në vrasjes së zotit Oliver Ivanovic, dhe latrysh e vrasja ti është vrasje politike, dhe në mesin e qytetarëve në veri të Kosovës ekziston një qartësi që nuk është e karakterit ndërretnik, që asnjë shqiptar nuk mund të akuzohet për diçka të tillë, po besoj që së shpejti mund të kemi një qasi të plot, por si ngjarje ka mbet e izoluar, ne kem pas frikë në ditën kur ka ndodhë që mund të shërben si një loj shkasi për ta destabilizuar situatën në verit e vendet, pra ndaj edhe qëndrimi i jonë si shteti Kosovës, i presidentit, i kryetarit kuvendit, i kryeministrit, dhe antarve të qeverisë ka qenë që ta kemi një gjuhë sa më të përzgjedhur dhe mos të ngrismi tensione, dhe situata sigurisë në veritë vendit është stabile, por vrasja e Oliver Ivanovicit të regon që atje dhe matutje operojnë struktura shtetërore ilegale të shtetit sërbë, të cilat janë të lidhura me krimin e organizuar, dhe integrimi i kësaj pjesët Kosovës në jetën politike, në jetën publike, në jetën ekonomike, është në interes të komunitetit sërbë, po është në interes edhe të paqës në rajon. Pengesat të cilat janë krijuar nga Serbia, janë pengesat të cilat në fakt kanë pas për viktime dhe vetë zotin Ivanovic. Zotri Hoxha, me gjitha të ka kaluar një periudhë dhe autoritetet kosovare nuk arrin që të sjellin para organeve të drejtësisë autoret. Kjo sikur mund të lejtë hapsir për inkurajimin e strukturave të saktuara se ata mund të veprojnë në interesat të tyre, për interesat të tyre të caktuara? Mendoj që vrasja e zotit Ivanovic është një zile alarmi për Kosovën, për institucionet shtetërore të Kosovës, për partneret tanë në Kosovë, qoftë për strukturat sigurisë, por edhe për vendet e rajonit, se si Serbia në këto 20 vite të fundit pas çlirimit të Kosovës, në 10 vite të fundit pas shpallës së pavarësisë, ka bërë përpjekje që ta krijojë një zonë e cila është në duart e kriminalëve, dhe një zonë e cila mbi gjitha e kërcënon stabilitetin edhe të mbrojtshëm të Kosovës, por mund ta kërcënon edhe stabilitetin rajonal. Prandaj edhe në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi, ne kemi bërë përpjekje që ta ofrojmë një kornizë të mirëfillt edhe politike dhe ligjore për ta integruar këtë pjesë të Kosovës, këto katër komunat të Kosovës me Kosovën si tërësi, dhe jemi të vendosur që atje të shtrihet edhe sundimi i ligjit, të shtrihet edhe integrimi politik, edhe integrimi ekonomik, dhe shkoa fundit që Beogradi të merë mesazhet e qarta prej bashkimit evropian, sa i takon situatës në veri të vendit. Pikrisht konteksti i cili është krijuar në veri të Kosovës ka bërë që viktimë të jetë edhe vetë zoti Ivanovic. Zoti Hoxha, do të ndalem edhe pak tek çështja e sigurisë. Një çështje shumë e ndjeshme paraqet rasti i Kumanovës. Qëndrimi i Prishtinës zyrtare është më së qartë në këtë drejtim se duhet një hetim ndërkombëtar.
por nuk u prit mirë nga autoritetet qeveritare të shkupit zyrtar për krahja financiare e familjarëve të grupit Kumanovas. Keni diskutuar për këtë gjë me zotin Zaev dhe përfundimisht ky rast mund të ketë impakt në raportet Maqedoni dhe Kosovë në qoftë se nuk zbardhet tërësisht kjo ngjarje? Mendoj që kjo është një temë e cila nuk ka krijuar ndonjë tension në raportet Kosovë-Maqedoni. Kryeministri Zaev ka qenë në vizitë në Prishtinë, ka pasur një takim shumë gjatë me kryeministrin Hradinë dhe unë sot kam pasur një takim me kryeministrin Zaev. Qëllimi jonë është se si për te i kësa njare të ketë bashkëpunim më të madhë politikë në mes të vendeve tona. Maqedonia është në një fazë ku mund të shëndrohet në një vend interesant për pasin ndërkombëtare në kuptimin e mbështetjes rajonale, nëse do zgjidhet çështja e emrit, mund të lëvizë me një shpejtësi të re të antrasimit të saj në NATO, të antrasimit të saj në Bashkim Evropian. Dhe lëvizja e Maqedonisë drejt integrimit në NATO, në BE, është një interes të Kosovës, është një interes të shqiptarëve që jetojnë në Maqedoni, por është edhe një interes të rajonit. Ajo për cilën ne duhet ta kemë parasysh si trendet të cilat po levizin është që rajoni ka vërtet një qartësi të antrasimit saj në Bashkimin Evropian, por ka edhe aktorë të tjerë, jur Evropian të cilat bëjnë përpjekët që të ndërhynë në rajon, qoftë Rusia si një kundërshtar gjeopolitik i përëndimit në rajon, qoftë edhe aktorë të tjerë nga lindja e mesme. Prandaj, temat e tila duhet janë temat cilat zhjithën në mes të organeve të siguris, në mes të organeve të drejtsis, për mes bashkëpunimit të drejtsis, por edhe sërët ka vullnet politik, mund të te kalohen. Ditë më parë keni përshëndetur ligjin për përdorimin e gjuhëve, që mundëson një shtrirje më dëgjër, përdorimin zyrtar të gjuhës shqive në institucionet e pushtetit vendor dhe ati qëndror, ndërkohë që ligji gjuhëve është nuk u dekretua nga presidenti i Maqedonisë. Në këtë drejtim, do më thënë, me asë rritëm të kuptojmë në deklaratën tuaj në rjetët socialit, atë se Kosova ju e keni përshëndetur, do më thënë, përdorimin e gjuhës shqipe në nivel më të zgjeruar, dhe Kosova duhet paraqet një model se si funksionon dy gjuhësia në çdrejtim. Kosova është prej vendeve të ralla, jo vetëm në Ballkan, por në Evropë, ku komunitetet pavarësisht strukturës etnike, pavarësisht përbërës etnike në raport me popullatën shumicë, ku shumica e qytetarëve të cilët jetojnë Kosovë mbi 93% apo 95% janë shqiptarë, ne kemë tërguar vullnet politik që të integrojmë komunitetit tjera dhe në pushtetin lokal dhe në pushtetin qëndror. Tek Maqedonia, shqiptarët që jetojnë në Maqedoni janë një popull autokton, historikisht kanë jetuar në këtë vend, janë një popull i cili ka një kontinuitet edhe historik, edhe kulturor, por edhe një strukturë të fuqishme demografike. Prandaj dhe miratimi i ligjit është diçka që ne kemë përshëndet dhe shpresoj që kuvendi i Maqedonisë, kurdo që do ta trajton këtë temë, do ta jep drejtimin e duhur me që ne jetojmë në shekullin e 21 dhe respektimi të drejtave të njerit, respektimi të drejtave gjusore, kulturore, është një standardi pashmangshëm dhe shpresojmë që kjo do të bëhet pjesë e jetës politike për shqiptarët në Maqedoni. Natyrisht është një lajm i madh për Maqedoninë, është një lajm i madh edhe për Kosovën, edhe për Shqipërinë kudo që jetojnë shqiptarët në rajon, por është edhe një ngjarje e madhe për rajonin, me që sa ma shumë që Maqedonia është e gatshme që të integroj shqiptarët që jetojnë këtu në jetën politike, aq ma shpejt do të lëviz drejt antrasimit saj në Bashkim Evropian dhe në NATO. Dhe Bashkim Evropian dhe NATO janë adresa pa alternativ të Prishtinës, të Shkupit, të Tiranës, të Podgoricës, të Sarajevës dhe të Beogradit. Zoti Hoxha, ju faleminderit që ndatë kohë për këtë intervistë, ndërkohë që juve telespektatorë të nderuar, ju faleminderit për vëmendjen.